Mirëmëngjes këtu sy më sy në makinë, sepse tani janë kilometrat e fundit drejt 11 majit edhe nuk ka më mundësi për të qëndruar në vend. Dhe nga ana tjetër nuk mundet dot të justifikohemi me këtë për të mos qenë sy më sy, apo ja. Zarfin tani sa ed në sy më sy kafen ta bëj çdo mëngjes. Tani ça të thot vllai, thot Dritani, Dritani je i madh. Je i madh me zarfin e nisur. Të falenderoj shumë, nuk do bëhesh pishman. Edhe përfitoj nga rasti t'ju them të gjithë atyre që e kanë akoma zarfin në shtëpi, qoftë në Greqi, qoftë në Itali, qoftë në Gjermani, qoftë në Britani, qoftë në Amerikë, qoftë kudo tjetër, që të mos e mbajnë në shtëpi, ta nisin. Ta nisin sepse në 11 maj kanë mundësinë të jenë pjesë e këtij takimi të madh me historinë, me historinë tonë europiane. Dhe dje kur po shkoja për në Fier, dhe Fieri meqë ra fjala ishte flak, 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 kryeqyteti i socialistëve ishte flak, mora dhe lajmin që grup kapitulli tjetër i negociatave u aprovua për t'u hapur. Pra, kemi hapur 16, hapim dhe 8 të tjerë tani, që bëjnë 24, mbeten dhe 11 për t'u hapur, dhe kam besim dhe shpresoj dhe uroj që me fuqinë e re të 11 majit do të hapim dhe ato 11 të tjera në tryezën e negociatave brenda këtij viti. Kështu që ky do të ishte një rekord europian sepse asnjë vend, asnjë vend nuk i ka hapur të gjithë kapitujt në një vit dhe asnjë vend nuk i ka mbyllur negociatat në 3 vjet. Ne kemi nisur vjet, kemi 2027-ën si afat edhe fati europian është në duart tona. Duhet të bëjmë tonën patjetër. Apo jo. Që Dritan, rrofsh je i madh. Je shumë i madh. Ora me thot Nreka, ja dhe shi, hyri Nreka në lojë. Na u gjete me këtë pasportën europiane, unë e di që boll kemi nga Shqipëria, thash se po ban për emigrantat që këte në Shqipëri jo të kundërt, po pasaporta nuk është për të ikë më Nrek. Pasaporta është për të ngul këtu në vendin që na ka caktu Zoti në mes të Europës. Den Babaden, një nga popujt më të vjetër të Europës, jo vetëm me zakon, por edhe me ligj. Jo vetëm me një kartë identiteti që thot Nrek Përpalaj shqiptar në Shqipëri, por me një pasaportë që thot Nrek Përpalaj europian në Europë. Shqipërinë brenda Europës ama. Jo europian në Europë andej, se ti Ndrek mund të kujtosh se je europian në Europë, gabimisht, po je i huaj në Europë akoma, për sa kohë, për sa kohë nuk kemi atë pasaportë. Nga më kupton. Europian me zakon po, ja themi njëri tjetrit ne. Por ja që të tjerët, ata që janë atje, na thonë këta janë të huaj. E kupton Ndrek? Pra. Arritjet janë bërë, por ama duhet përjashtuar që injoranca po fuqizohet dhe monetarizohet ndërkohë që truri ka emigruar. Ne që kemi arritur diçka jashtë, vështirë të kthehemi, kthehen më shumë ata që nuk gjejnë veten. Marin Shera. Nuk jam i bindur për këtë, Marin. Kjo ha diskutim të madh, e para, e dyta, po të shikosh shqiptarët që janë kthyer, do shikosh që shqiptarët që janë kthyer janë njerëz të suksesshëm që vijnë dhe eksperiencën dhe kursimet i mbledhin këtu bashkë edhe bëjnë sukses. Natyrisht ka sfera të caktuara të suksesit ku. Mbase është e paarsyeshme që të kthehesh këtu sepse nuk e di, një qendër e madhe kërkimesh për nuk e di në Francë, në Amerikë apo një nuk e di, por ama ka shumë arsye dhe shumë gjëra të tjera që vallai del më mirë llogaria këtu. Ti marrin, ma beso. Ma beso. Ore si nuk ke turp thot kur thua do ju fus në Europë, po kush të fut ty o mavri? Është për të ardhur keq kush vazhdon e beson këtë, thot Erdis Mustafaraj. Po Erdis, po mirë mos se ti ke bindjen tënde. Problemi është që kjo nuk është çështje opinioni, më Erdis. Ti po do të luftosh me faktet, po me faktet nuk luftohet. Se nuk është puna që po e them unë. Puna është që ajo që them unë gjen mbështetje tek ajo që thonë ata. Ata në Bashkimin Evropian. Duam të mbyllim negociat tonë deri në 2027. A më kupton? Tani kush të fut ty o mavri, është për të ardhur keq kush vazhdon e beson këtë. Po sikur ti jesh ti për të ardhur keq, ëh? Që jo nuk është problemi që nuk e beson këtë, se mund të mos ta besosh, se beso dhe kontrollosh kjo punë, por që të vjen keq për ty, për të gjithë të tjerët që e besojnë. Mund të jesh edhe pak qesharak në këtë rast apo jo. Si ka mundësi që këta komentuesi servila, sa më shumë t'i shkelësh, aq më shumë të duan. Veç me popullin shqiptar ndodh ky fenomen. Valentina Alikometi, Valentina, popullit shqiptar ti dhe kushdo tjetër, kushdo tjetër që ja nënvlerëson mençurinë dhe që i përgojon gjykimin i merr vetëm të keqen, vetëm të keqen. S'e kuptoj pse dalin e presin, veç varfri ju ka dhanë, thot bosi. Bosi nuk kupton pse dalin njerëzit dhe më presin mua. E mër bos, mër bos. Po çfarë të kuptosh? Si për shembull ta kuptosh ti pse dalin njerëzit dhe më presin mua në Fier, kur ti nuk do të kuptosh që pa ardhur unë bashkë me ne Partinë Socialiste në qeveri në Fier është një lumë të bosi, quhet Gjanica. Lumë që ishte një lumë me dy L në kuptimin e vërtetë fjalës, që sa binte një shi i lehtë, llumi dilte nëpër Fier, përmbyste Fierin. Mbledhur plehrat, mbledhur mbetjet, mbledhur aty në mes të Fierit, kupton një aortë e zemrës e bllokuar komplet. Dhe sot është një damar i gjelbër i Fierit, ku njerëzit dalin bëjnë shëtitje. Dhe siç u transformua Gjanica, janë transformuar sektorët e jetës në Fier, edhe në Shqipëri ti posi ton. Fol se nuk ke për të fituar, vetëm gënjeshtra, thot Bianca Kërtusha. Tani, këtë punën kam për të fituar, s'kam për të fituar, e para njëherë nuk është çështja a fitoj, a s'fitoj unë, se kjo nuk është kjo nuk është fare. Po e di kujt i thonë fare personale, dhe kjo nuk është hiç, dhe kujt thonë hiç për karrigen time, se po të jetë thjesht personale dhe për karrigen time, e po pastaj se nuk po rri më unë në atë karrige, e po vjen dikush tjetër, nga pikëpamja ime personale. Por kjo është çështja për të fituar Shqipëria. Dhe Shqipëria fiton vetëm me mua dhe me Partinë Socialiste. Vetëm me mua dhe Partinë Socialiste. Siç e kanë treguar gjithë këto vite, kur kemi trefishuar prodhimin e përgjithshëm të Shqipërisë. Kur kemi trefishuar të ardhurat për frymë të Shqipërisë. Kur kemi çliruar shumë energji të Shqipërisë, duke u bërë vendi me taksën zero, i vetmi vend në Europë, në rajon, me taksën zero për biznesin e vogël. Duke bërë rritjen më të madhe të pagave krahasimisht me rajonin. Kemi qenë të fundit fare bishti në rajon për pagat. Sot jemi në vendin e tretë, por kemi rritjen ama më të madhe edhe krahasuar me ata që janë në dy vendet e parë dhe që do t'i arrijmë dhe ata. A më kupton? Bianca. Kemi ndërtuar 53 spitale, Bianca. 53 spitale për të gjetur spitalin e fundit të ndërtuar duhet me shku mbrapa andej nga viti 60, vitet 60, fillim vitet 70, Bianca. Kemi ndërtuar 400 qendra shëndetësore, Bianca. 450 shkolla, Bianca. Do më, ha, më them të do me kaq për moment. Ja dhe Filomena Guraziu, patronazhista lëpirës e pashtyllë kurrizore, pjesa më pa dinjitet e shoqënisë, zgjohuni o flini për jetë. Do me thënë, këta janë pjesa më pa dinjitet e shoqënisë, kurse ti Filomena që je zhytur në kënetë, ti je me dinjitet. Nëse, që të them unë, dinjitet në kënetë, me bufin e kënetës, me bufin e kënetës, që mirë ma tha burë shumë një zonjë, ça bëhet shu tha, u rritëm tha, ne tha dhe rrisim fëmijët me këshillën që të kujdesemi për pleqtë, tani tha, Ça janë këta që duan një plak të kujdeset për ta dhe për Shqipërinë? A e kupton? Filomena e janë vete. Në gjanë. Ça pune ka bërë Rama? Turp, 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 rrugët janë cop. Oh. Turp, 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 rrugët janë cop. Rrugët janë cop, po si shpjegohet që Giro d'Italia për shembull e bën nisjen e madhe nga Shqipëria, si shpjegohet, erdhën ata italianët dhe çuan një grup për të kontrolluar gjithë gjërat që ju duheshin, se natyrisht dhe rrugët janë kryesoret për çiklizëm apo jo për biçikletën. Si shpjegohet që jo vetëm që nuk i gjetën rrugët cop, cop, cop dhe kanë tre etapa për të bërë në Shqipëri, po përkundrazi. Thanë, u impresionuam nga infrastruktura në Shqipëri. Donika, si shpjegohet? Apo thuaj patronazhista nga Italia me biçikletë që do vinë këtu të thyejnë qafën në rrugët cop, cop, cop. Zoti Kryeministër, sa të besueshme janë premtimet kur një pjesë pothuajse s'janë bërë fare? Pse duhet të besojmë edhe 4 vite të tjera në jep një arsye Arben Cana? Premtimet pothuajse janë bërë fare, por cilat premtime ke fjalën për shembull që pothuajse janë bërë fare? Se unë nuk di ndonjë premtim që pothuajse mos jetë bërë fare, unë personalisht. Unë di që premtimet janë mbajtur plotësisht ose janë mbajtur pjesërisht sepse janë në rrugë sipër për të mbajtur plotësisht. Unë këtë di. Ti për çfarë premtimi ke fjalën që s'është mbajtur fare për shembull? Qa thu më burë se të ka ikë truni, je për mbeturina se tu të na fush në Europë. S'kemi prit në na futi në Europë, po kemi me forca tona shif baj në një vend për vete se atu të ardhë dita më duket Mario Genovese, a Mario Genovese. Genovese, Mario. E para punës jeni shumë respekt, shumë respekt për të gjithë shqiptarët, përfshirë edhe ty, që kanë hyrë në Europë, kur thua ti, me forcat e tyre dhe në. Nëse e ke marrë edhe pashaportën italiane, atëherë ti realisht je integruar në Europë. Por ka e gjë, Mario. Tjetër me pashaportën italiane, tjetër me pasaportën europiane të Shqipërisë apo jo. Sepse ti u detyrove dhe ti si shumë të tjerë u detyruat që të shkonit në atë drejtim, ndërkohë që fëmijëve tanë ne do t'u japim pasaportën europiane të Shqipërisë, atë që i bën që të qëndrojnë kudo pa pas nevojë të marrin një pasaportë të huaj, përveç në rastin kur duan të bëhen ministra e kryeministra e deputet në vende të tjera. Dhe sa për ikjen e tronit, mua nuk besoj se më ka ikë troni. Nuk e besoj unë personalisht, por besoj që gjithsesi kjo mund të verifikohet lehtësisht duke parë nëse Shqipëria sot është ajo që ishte ti për shembull Mario në Itali kur thua jam shqiptar njësoj është sot me ça ishte përpara se të vija unë këtu apo është pak ndryshe apo është shumë ndryshe Ça thuhet për Shqipërinë në Itali sot? Ça thuhet për shqiptarët në Itali sot, Mario? Si flitet sot? Po t'jap një dyshim të thjeshtë, ndërkohë që pasaporta pasaporta është e pazëvendësueshme. Ju duhet të tërëve. Dhe mbi të gjitha ju duhet atyre që nuk e kanë akoma, siç nuk e kanë një pjesë e konsiderueshme dhe shqiptarë Italisë. As pasaportën italiane. Atyre që nuk e kanë akoma pasaportën italiane, greke, etj, etj. Ju duhet urgjent kjo shqiptarja. Mario. Po flas për gjë praktike. Do fitojmë dot apo jo, thot Anes Anes. Anes, nuk është pyetja a do fitojmë. Pyetja është sa do fitojmë. Se a do fitojmë, kjo nuk është pyetje. Përgjigja është nuk ka diskutim që do fitojmë. Ajo që është pyetja është sa do fitojmë. Çfarë fuqie do të na japë 11 maji? Çfarë fuqie do të na japë populli shqiptar? Çfarë fuqie do të kemi ne në përfaqësimin e Shqipërisë në tryezën e negociatave? Do të jemi thjesht një qeveri me një përfaqësim që buron nga aritmetika apo do të jemi një përfaqësi me një mbështetje popullore më të madhe se sa kjo që kemi sot. Prandaj, nëse ne fitojmë aq sa kemi sot, ose më pak se ç'kemi sot, pra 71, 72, 73, 74, ne faktikisht kemi fituar zgjedhjet, por nuk kemi marrë një fuqi më të madhe. Thjesht kemi fuqinë që kemi. Çdo gjë mbi këtë është fuqi e shtuar e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Sepse ne jemi duke kërkuar mbështetje për Shqipërinë që të jetë në BE. Këtë e dinë dhe ata. Dhe ata po na ndjekin, ata po ju ndjekin, ata po e shohin gjithë procesin për të kuptuar sa kjo Shqipëria 2030 në BE ka mbështetjen e popullit. Dhe a është thjesht një shumicë e Edi Ramës dhe Partisë Socialiste apo është një shumicë më e madhe shqiptarësh? Kjo është pyetja honest, por që ne do fitojmë. Kjo nuk nuk diskutohet. Kush do fitojë? Këneta, Bufi. Bufi do fitojë. Një politikan i lashtë. I lashtë si gjetje arkeologjike që vjen vërdallë për teatrin e Butrintit, sikur gjallë, i pashpresë, i dëshpëruar, që rri dhe nuk shkon në shtëpi për hallin e tij. Ai do fitojë, si do fitojë? Si do fitojë? PRSH, pse pasaporta europiane do të vijë pikërisht nga PS, Eri Petali, nuk vjen nga PS, vjen nga fuqia përfaqësuese e Shqipërisë. Vjen nga fuqia qeverisëse e Shqipërisë, vjen nga fuqia transformuese e Shqipërisë. Dhe kjo fuqi është vetëm Partia Socialiste. Shko largohu nga kryeministra se nuk je për këtë punë Artur Peraj. Artur, bujrum, ja të shprehen, ja sheshi, ja mejdani, ja dhe Muço, kapedan, bujrum. Unë mendoj që kjo nuk është koha për mua të largohem, kjo është koha për ne së bashku të bashkohemi edhe të japim fuqi të re Shqipërisë. Ti mendon ndryshe, është e drejta jote, dhe nëse ata që mendojnë si ti janë më shumë se ata që mendojnë si unë, kollaj fare, i bie që për pak, pak ditë ti shpëton nga unë. Por duhet ajo vota ta thotë këtë, jo ti. Pushteti nuk është i përjetshëm, 12 vjet më shumë se mjaft, Shqipëria nuk është e juaja, në asnjë mënyrë Shqipëria nuk është e imja, Shqipëria është e jona. Dhe për sa i përket janë mjaft a s'janë mjaft, këtë e vendos populli shqiptar. Dhe nëse dikush të ka thënë që kjo është një anomali, po të drejtoj nga Gjermania, ku dy kancelarë kanë qëndruar me katër mandate në periudhën e fundit të historisë së Gjermanisë. Angela Merkel dhe përpara saj ishte për dy mandate Gerhard Schröder dhe përpara tij për katër mandate tjera Helmut Kohl. Nëse nuk të mjafton kjo, po të çoj në Holandë. Miku im, miku im i ngushtë, Mark Rutte, katër mandate në Holandë. Po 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 s'të mjaftoi dhe kjo mund të të ngjis lart, andej nga Suedia, ku kanë qëndruar dhe për shumë më tepër, por nuk dua të të tremb pastaj. Okej. Kështu që kjo nuk është çështje sa do ti e sa dua unë, kjo është çështje sa do populli. Okej. Ju përshëndes të gjithëve. Ju falenderoj shumë. Shpresoj që të keni një ditë shumë të mirë. Edhe sot unë kam një ditë të jashtëzakonshme, sepse sot është Vlora dhe pastaj është dhe Durrësi. Dhe ajo që është ndezur ditë pas dite në këto ditë drejt finishit, do të shfaqet fuqishëm flaka e pasionit për Shqipërinë 2030 në BE dhe zjarri socialist, progresist, qytetar që po ndriçon në këto ditë, ndërkohë që ajo këneta rrudhet dhe rrudhet, rrudhet dhe rrudhet. Më çuan dje, më çoi Niko dje, një pamje të kënetës në Korçë, edhe jam mirënjohës korçarëve për Korçën, që ishin braktisur kënetën. Dhe korçarët nuk duhet ta harrojnë atë që u bëri këneta në ballë sportit. Dhe nuk kam për ta harruar. Pashë kënetën në Durrës. Është e vetmja kënetë që ka mbetur në Durrës, se ajo këneta tjetër që na e trashëguan, quhet Durrësi i ri dhe po transformohet ditë për ditë. Kështu që sot në Vlorë dhe pastaj në Durrës, ndërkohë që së shpejti në Kuç, në Kuçin e historisë dhe në Kuçin ku është tryeza më kompetente e debatit politik dhe ku janë analistët më të mëdhenj së bashku me ata të Dibrës e pastaj në qytete të tjera. Analistët nuk janë në Tiranë. Analistët e Tiranës janë sa themi atë fjalën. Atë fjalën që ka krijuar kaq shumë politika, ju përshëndes gjithë.